Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Stuhia diellore do të ndriçojë qiejt dhe tokën, goditje të drejtpërdrejtë dhe mund të ndodhë këtë javë. Stuhia diellore do të ndriçojë qiejt me goditje të drejtpërdrejtë dhe mund të ndodhë në çdo kohë gjatë kësaj jave. Njerëzit në mbar botën mund të jenë në gjendje të shohin aurorën, një shfaqje drite që shihet shpesh në zonat me gjerësi të madhe gjeografike. Kjo pritet të shihet më tej drejt ekuatorit gjatë stuhis. Shkencëtarët kanë parashikuar kohën e saktë që një stuhi diellore do t'i afrohet tokës. Fizikantët thonë se stuhia ka të ngjarë të ndodhë në dy javët e ardhshme. Këto parashikime janë bazuar në të dhënat e mbledhura nga NASA dhe Administrata Kombëtare Oqeanike dhe Atmosferike, NOAA, me bazë në SBA. Ata kanë parashikuar se ka një shans 80% që stuhia të godas sa më shpejt që sot. Shanset që ajo të godas Britaninë e Madhe janë 20%. Megjithatë, doktor Tamia Skov, një fizikant i motit hapsinor, thotë se stuhia është tashmë këtu. Një shpërthim diellor, i njohur gjithashtu si një injeksion masiv koronar, është shumë i jashtëzakonshëm dhe jo të gjithë udhëtojnë drejt tokës, por kur e bëjnë atë, ata kanë fuqin të jenë përçarës. Këto ngjarje të quajtura shkurt CME janë lëshime të fuqishme të grimcave të ngarkuara diellore, plazma dhe fushave magnetike që udhëtojnë me erën diellore. Sipas Qendrës Amerikane të Parashikimit të Motit Hapsinor, disa flakërima mund të arrijnë shpejtësi nga 250 km në 3000 km për sekondë. Njerëzit në mbar botën mund të jenë në gjendje të shohin aurorën, një shfaqje drite që shihet shpesh në zonat me gjerësi të madhe gjeografike dhe që pritet të shihet më tej gjatë ekuatorit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.